Faleminderit zoti Softa për këtë operacion. Do kemi mundësi më shumë në ditën vijim të kemi detajet e tjera, por dua t'ju pyes për atë për çfarë ne kishim dakordsuar, për garën për kreun e rit policisë shtetit. 11 emrat e mbetur, si ishini? Së pari, kjo garë erdhi si rrëdhje e ndryshimit ligjor, pra mbi bazën e ligjit të ndryshuar të policisë shtetit, ku përcaktonte që drejtori i përgjithshëm i policisë, po ndoshta edhe drejtori i qarqeve, do të zgjidhesh në mes një konkurimi ku do të kishte jo më pak se 3 kandidatë. Ky ndryshim, i cili u punua gjatë që në kohën kur ishte Rumbullaku dhe ministri paraardhës, rezultoi pikërisht në këtë fazë, të cilën ne sot po e ndjekim me shumë vëmendje, për shkak të rëndësisë së pozicionit të drejtorit të përgjithshëm policisë. Faza e parë ishte regjistrimi i tyre, ku ishin 15, kualifikimi apo kualifikimi personave të cilët janë dhe plotësojnë kriteret ligjore, dhe ata që nuk plotësojnë kriteret ligjore, dhe sot në garë kemi 11 persona. Në këta 11, faza në cilin është ai momenti ku të paktën 30 minuta sipas rendit alfabetik secili prej tyre përballë këtij komisioni ad hoc paraqet platformën e tij në mënyrë se si ai mendon policinë që ta drejtojë në 2 vitet e para, pastaj në 2 vitet që mbetën dhe në vitin e fundit. Sigurisht në ky moment që do të mbarojë, po themi, ky lloj prezantimi i secilit prej kandidatëve, do të kemi klasifikimin dhe marrjen në konsiderat të përcaktimit nga ministri mbi bazë ligjore për t'ia propozuar këtë kryeministrit të vendit. Sigurisht që ka një paralizim të asaj çfarë ministri ka thënë në mënyrën e përzgjedhjes, që në momentin e parë të shpalljes garës, ai ka thënë që do të jetë një gjeneratë e re, që nuk e di nën kupton moshën apo nën kupton mentalitetin. Por kam përshtypjen se nën kupton moshën, dhe nëse kupton nën kupton moshën, brenda kriteret ligjore do të kenë përparësi disa kandidat që kanë një moshë më të re dhe janë më pak të njohur për publikun, sesa numri të tjerëve, të cilët pavarësisht janë 11, mendoj se deri diku ke 2-3 persona ku mund të përqendrohet edhe përzgjedhja. E kuptoj. Zoti Softa, për ju nga to emra, keni një të preferuarin tuaj, jo të preferuar me sa, ose dikush që sipas jush është i afërt mbajtur ato posti, plotëson gjitha kriteret për qendretori i përgjithshëm i policisë së shtetit? Unë mendoj me analizën time, duke parë thënjet e ministrit të brendshëm, duke parë rezultatet, duke parë mënyrën se si këta kërkojnë të bëjnë ndryshimet, për flasim për një gjenerat, kur themi gjenerat nuk po flasim thjesht moshat, po flasim për një ndryshim radikal që vjen nga drejtori i përgjithshëm dhe deri drejtorët e qarqeve dhe deri më poshtë, që pretendon të krijojë një elitë të re të policisë shtetit, mendoj që diku midis 3 personave unë mendoj që mund të jetë drejtori i përgjithshëm i policisë. Mund të jetë ndoshta drejtori i Elbasanit, Ilir Poda, mund të jetë kandidat potencial që ngelet dhe drejtori i policisë së Durrësit, për shkak të disa rezultateve që ai ka pasur, sidomos për zbulimin e shpejtë të ngjarjeve, të cilët bën goxha jehon, po themi, jo vetëm në rrethin e Durrësit, po edhe në tërë Shqipërinë, dhe drejtorit të qarkut të Gjirokastrës, pra zoti Çipa. Këta janë tre moshat reja relativisht me një mentalitet të avancuar, po themi, përsa i përket inteligjencës ushtarake dhe rezultateve që ato kanë dhënë. Por, nuk e di, unë mendoj që jo gjithçka vjen nëpërmjet kësaj përzgjedhje, nëse nuk vjen dhe mi para pëlqim, po themi, nga ministri, po më shumë se sa ministri është kryeministri i vendit. Nuk ka ndodhur kur një person të marrë një emrim pa pasur një okej, jo vetëm nga pikpamja ligjore, po pa pasur një okej, qoftë edhe nga një bisedë në të thirrur nga kryeministri i vendit. Zoti Softa, shumë faleminderit për kohën tuaj. Kënaqësi gjithmonë të bisedoj, ju uroj një vim ditë të qetë dhe ju pres në studio kur ktheheni në Shqipëri. Faleminderit shumë. Me shumë kënaqësi, faleminderit juaj.